Të flasësh për veprimtarinë e këtyre burrave është sa e lehtë, po aq e vështirë, pasi veprimtaria dhe kontributi i tyre është mjaft i spikatur, duke i kaluar edhe kufijtë e zonës. Xhemal Brahim Aslanaj lindi në vitin 1920 në fshatin Luftin. Kreu shkollën e mesme në Itali dhe pas kthimit në ADE, merr pjesë në luftë në radhët e forcave antifashiste. Si një njeri me bindje dhe horizont demokratik, nuk mund të pajtohej me diktaktin dhe instalimin e diktaturës dhe reformave bolçevike. Ndaj, punoi për rrëzimin e pushtetit duke u lidhur në fshehtësi me kuadro dhe drejtues të zonës, duke organizuar kryengritjen e zhepokikës. Në shtator të vitit 1928, një zhepokik të Tepelenës, birja ti fshati nga Luftinja, Xhemal Brahim Aslanin, bashkë me shokë të tjerë, organizuan dhe kryuan një formacion luftarak e cila është quajtur kryengritja zhepokikës. Në këtë kryengritje u zgjodhën shtabin e tyre, dhe në këtë shtab u emruan komandanti Bariam Kamberi dhe komisari Xhemal Brahimi. Sigurisht edhe disa të tjerë që ishin si Sefer Izairi, Bariam Kamberi thash, Sefer Shaqo Muqëdemaj, Xhemal Aslani, Xhelal Beqaj, Mete Didaj, Bilal Veliu, Xhelal Begaj, Gani Kojdeli, Mehmet Muqëdemaj, Hajri Mamutaj, Selfo Xhemali, Beqir Veizi, Nuredin Rodaj, Hajredin Alushi, Teme Pajo, Mehmet Kalemaj, Shefqet Didaj, Seid Caushaj, Jasar Canaj, Malik Didaj, Demo Aliu, Risa Caushi, Mifit Islami, Memo, Hade Mema, Shulo Zaimi, ishtë një major i zoku të vjetër i cilë ishte nga Buzhi dhe që ka dhe një kontributu ma dhe atyre. Skëndera Liko, nga plasniku i Beratit, Gjellar Zace, në Vasjarit e Pelenës, të gjithë këta u përmblodhen bas luftimit që u bëdhe rezistencës që patën, ku ati e midis forçave kjeveritare të sigurimit shtetit dhe të taratisur e antikomrushtu e shqiptar, një livrar edhe shefi i sigurimit të rrethit Gjezo Makashi. Për të theksuar është fakti që në vitin 1928, zona tronditet e rëngjethet nga arbitrariteti e nga dhuna. Vriten me pushkatim disa prej njerëzve më me emër të kësaj krahine. Duke vrarë, më të mirë diktatura kërkonte të ulte kokat gjithë të tjerëve. Pushkatohet Zenel Shehu, Syria Vasjari, baba Shefqet Glava, baba Ali Tomori, si dhe atë Gjergj Suli. Këto ishin kushtet në verën e vjeshtës e 1928-ës. Merita e përgatitjes dhe organizimit të kryengritjes i takon pa dyshim Xhemal Aslanajt. Xhemali i dha qetës organizimin ushtarak. Flamuri i qetës u bë flamuri shqiptar me shqiponjën pa yll. Detyra luftarake e qetës ishte të luftonte me armë derisa në Shqipëri të vinte në fuqi një qeveri demokratike. Më 2 tetor, qeta ra në përpjekje me policinë në fshati Kamçisht. Mbasi thyen forcat policore, qeta mori drejtimin për nga Berati, përplasen me armë dhe tërhiqen. Më 10 tetor, në qafën e Glavës bëhet betejë për jetë-vdekje. Luftëtarët në drejtimin e Xhemalit bëjnë rezistencë, por janë edhe të lodhur dhe të uritur. Këtu qeta shpartallohet, duke pasur 2 të vrarë, të tjerët çajnë rrethimin. Xhemali me 4 shokët e tia tentoi me të madhe kapërseu rrethimin duke bërë luftë të tëra dhe u iku, nuk e kapën dot. Doli në Gërqi dhe më vonë nga Gërqia, aty rreth viteve 61, Xhemali ka ikur në SBA. Aty ka jetuar në SBA, është i granuar me shoqërinë Vatrave, gjithë antikomunistat e tjerë të centralizuar atje, gjithmonë këta kishin një drejtim nga Komiteti Shqipëria Lirë, e cila pretendonte se ishte qeveria shqiptare në jetë,
kundra komunizmit në Shqipëri. Kontributi Xhemalit këtu në Amerikë, sa ne kemi djeni shoqëria e tij që na ka folur, Xhemali ka punuar fort për Shqipërinë, ka punuar me grupe apo sa fat me grupe apo më mirë të them me koka të njohura këtu si Abaz Ermeni për mirëqenien e Shqipërisë dhe gjithmonë bënte thirrje që duhet të punojnë fort për Shqipërinë me shoqatën Mitat Frashëri, se këtu ka pasur dhe Mitat Frashëri një shoqat goxha të madhe dhe qëllimi i tyre ka qenë që të ktheheshin në Shqipëri. Kanë punuar fort dhe unë di që kanë bërë një mbledhje në këtu me 10.000 shqiptar ku bënin thirrje që ne duhet të shkojmë të forcojmë Shqipërinë, duhet të punojmë për Shqipërinë. Dhe kishte një shprehje, gjithandej nuk përshëndeste kur, haj apo mirupafshim apo si jeni, thoshte Shqipëri e shqiptarve. Për gjithë këto bëma, Xhemal Aslanaj ja internuan familjen, gruan dhe fëmijët e mitur, të cilët më pas u dënuan me burg deri në 1991. Familja Xhemal Berendit ishte internuar fill mbas revoltës së Grindritës Zhabokikës. Jam dëshmitar okular se kam qenë vetë internuar nga babai dhe e di shumë mirë. Sabire, bashorti e tia, ndjes pas se ka vdekur, Bejva djalitia, Zhiniu djalitia, dhe lumturia e vogël e cila lindin internim, kupton, kanë hequr, si sot populli o fjala popullore, të zit e ullirit. Urrejtja të papar patologjike nga organet e sigurimit. Kryesisht nga kryetari i Degës, një kriminel, Nuçi Tira, me origjinë nga Korça, ka qenë kryetari i Degës brezme lushë. Nuk ka lënë gjë pa bërë dhe planet dheri sa arriti nga i nati se s'kapi dorë Xhemalin, u hakmuar me fëmijë. Dënuan Bejon nga me të ketë se ka vdekur e Zhiniun, hoqin sa ata dhe po ata që rralë familje do kënë heqë më shumë sa ata. Nuk lanë vënde pa i qore pa bërë, për fundimistë në grabian të Lushins, që i koha me madhe që këta kaluan kohën dhe interimin e tyre. Motra e Bejos dhe Zhiniut, Lumturi Grabova, e kujton këshu historinë e internimit të familjes së saj. Jam Lumturia Aslani Grabova, lindur në korrik të 1961-shit, jam vajzë e Xhemal Brahimit dhe e sambreta Aslanit. Çifti Aslani sollu në jetë tre fëmijë, dy djemë dhe një vajzë. Dy djemët quheshin, njëri Bejo Aslani kishte lindur në 5 maj të 1924-s, Zhiniu, vllai i vogël, lindi në 2 qershor të 1948-s, 2 muaj para se të ikte babai të arratisej. Mbas lindjes së Zhiniut, gjërat rrjedha jetës e familjes tonë ishte shumë e vështirë, mbasi babai nuk i pëlqente regjimi. Njëri nga vëllezrit ishte në betejë dhe u dënua 25 vjet burg. Xhaxhaj quhet Xhemil Aslani dhe kishte dy fëmijë të vegjël. Gruaja i ngeli rrugëve, madje vdiq. Fëmijët ngelën, nëna ime i mori dhe vajti i mori me vete në burg, në internim. Kur kudo që shkuan, njëri nga fëmijët e Xhaxhajit vdiq në internim, kur ne dhe sot nuk ja di meshtrat ku i ka, një 2-vjeçar. Vajza jeton, është martuar në Sarand, jeton në Sarand, ka dy djemë të saj, është motra jonë. Më vonë, vuajtjet e familjes Aslani morën një rrjedh shumë, si gjithë familjet e persekutuara. Fillimi i internimit ishte Bënça, më vonë në Palermo, më vonë në Kamz, më vonë në Valias, në Savër, ku në Savër pastaj u liruan në vitet 59, shkuan në fshatë. Xhemali vinte, hynte, dilte, sigurimi nuk e kapte dot. Këtë e kanë thënë dhe moshatarë të tjerë të fshatit apo të krahinës, që ai ishte një djalë i zgjuar, një djalë që kërkonte të bënte diçka për vendin e tij dhe nuk e mbante dot Amerika. Megjithatë, në vitet 59 familja jon u lirua nga internimi, shkuan në fshat. Kur aty pastaj Xhemali pa pritur pa kujtuar e mori vesh që ishte familja në fshat, erdhi,
ardhur si mbas të thënave të nënës apo të thënave të fshatit. Në vitet 60 erdi prap dhe u kurorzua dhe shtatzania ime ku unë linda më vonë. Kam lindur në burg në Berat, nënën e arrestuan për moskallëzim të ardhjes së Xhemalit. Vëllezrit ishin njëri 17 vjeç, njëri 11, ishin të keq trajtuar nga pushteti, ishin normal si gjithë bashkëbuesit tanë. Mbas lindjes time, nënën e ndam nga djemt. Djemt i la në Savër dhe nënën e çuan në Karavasta. Më vonë i bashkuan prap, erdhën edhe vëllezrit, edhe gjyshja jetuan bashkë për pak vite. Në vitet 68, në 65 vllajin tonë arrestuan Bejon. Beja ishte vetëm 21 vjeç. 21 vjeç, do shkonte në fshat, do shikonte pasurinë, shtëpinë ku ishin bër kooperativa i kishte bër lokalitet. Aty kalon edhe kërkon ujë bashkëfshatarëve tan dhe u thot jam i biri filani, dua të shkoj të lëshu. Vet komunistat e fshatit e kapën, e lidhën me këmishën e tij, e dorzuan në organet e pushtetit. Vllai tjetri ishte akoma i ri, ka qenë 4 vjeç kishin diferencë, 17 vjeç më vonë vllai Ziniu shkoi ushtar. Bejo u dënua 25 vjet. Nga këto 25 vjet bëri 22, por që dua të them, vuajtjet më të mëdha i ka hequr nëna jon, kur të dy djemtë shifte me hekura në përduar her mbas here. Dhe Ziniun, Bejua po edhe Ziniu ka qenë i luftuar nga pushteti sepse ne na ndiqnin kudo që shkonin, na ndiqnin kryetarët të degës së brendshme ishin te Pelenas. Dhe nuk dua ta harroj apo ta anashkaloj jetën e vllajt të vogël të Ziniut, se ndoshta Bejua edhe unë apo nëna jetonim jashtë, kurse Bejua ishte i burgosur. Dhe më keq ishim ne që ishim jashtë, sepse Beju e kishte të sigurt një pjatë me supë, ndërsa ne shikonim duart e nënës, që kur vinte do na sillte sado pak bukë misri. Ndoshta dhe that, jeta e vëllezërve apo e imja, apo e nënës ka qenë shumë e vështirë. Një grua labe, një grua e papërkrahur në mes të muzeqes, i falenderoj popullin muzeqar që na kanë përkrahur shumë. Dhe nëna jon ishte një grua e palodhur, një grua edhe pse kishte kaq shumë valle, edhe se kishte kaq shumë vuajtje, ajo grua nuk u përkul asnjëherë. E ndërtoi jetën atë gjendje me familjet e mira, se dua të përmend, mos lë pa përmendur familjen e Bedri Çokut, vëllezër e motra të Bedriut, që na kanë qenë shumë afër, pa i ofenduar dhe muzeqarët e tjerë që me atë dhallë që kishin, atë pak dhallë që kishin, ata vinin dhe ndanin me ne. Gjyshja ishte një grua e rallë. Tajania kishte lindur dy djemë dhe një vajzë. Vajza ishte në Selenicë, kishte 6 djemë, 5 djemë dhe një, 6 djemë dhe një vajzë, po sistemi kishte ndarë, ashtu si dajot e mi, që u përvëlluan për motrën e tyre për një jetë të tërë. Nuk e erdhën ta kërkonin, sepse ashtu ishin ngjarjet, ashtu rridhnin gjërat. Djemë të dajove i luftonin, sepse i thoshin jeni niprit e Xhemal Brahimit, kur ata hallën kishin të Xhemal Brahimi. Halla e shkret u fshe në Selenicë të Vlorës, në atë minierë të zezë, ku ushqente të 7 fëmijë me të keqë. Me gjitha të, kjo ishte jeta, këto ishin vuajtjet e tona. Nëna jo nuk u përull, po unë kam fatin të jetoj dhe në Amerikë dhe vitet e fundit kam folur shumë me njerëz, me shok, me miqë që e njifnin babajnë tonë. Dhe ata thoshin që Xhemali nuk e kishte ndërmend të jetonte në Amerikë. Ai na mblidhte dhe thoshte nuk duhet të punojmë për Amerikën, ne kemi fëmijët tanë. Po një smundje e rëndë detyroi Xhemalin që të martohej. Dhe këtu lindi dy djemë dhe një vajzë të tjerë, ku njërin djalë ja kanë vrarë dhe Xhemali prej asaj dite që i kanë vrarë djalin, nuk e deshi më jetën të jetonte, a i e vuri vete në vdekje si trim që ishte dhe 6 muaj mbas djalit a i ka vdekur. Ta shti këtu në Amerikë, ka një djali një vajzë
i ka shëmbull, i ka fëmi të mirë, i ka model, madje Ibrahim Aslani këtu ka një nga firmat number one të Chicagos, dhe ne jemi krenar për Ibrahimin. Faleminderit Zotit që na i ka dhënë. Kemi dhe një motër, e quajnë Amali. Faleminderit shumë dhe zonjës Urani, më thënë grua së babait tonë këtu në Amerikë, ka dhënë mbështetje dhe ajo, sepse djali im ka ardhur këtu 9 vite përpara dhe ajo i është gjendur tamam si një gjyshe dhe gëzojmë respekt. Faleminderit Uranis. Gjemali në mbi 10 vjet nuk dihet sa herë hyri e doli nga Shqipëria. Ai në heshtje gëzonte simpatinë e krahinës si kundërshtar mitik i shtetit, i ndjekur këmba këmbës nga sigurimi dhe policia, por që nuk u kap asnjëherë. Nuk vrau njëri, nuk dhunoi, nuk mori hak në njerëz të tjerë. Gjemali hinte dhe delte disa herë ilegalisht. I sigurimit, informacionet i kishte ka ardhur, por nuk e kapte dot. A i arriti në përmjet një shoku të tia, që të futej në lidhje me bashorten e ti, dhe në grabian të Lushnjës, është një vënd me ca kodra lartë atje ku ka dhe ca lisa, një toke ku që e përshkruaj, ku a i bënte takimin me bashorten. Bashortja nuk e denonçonte. Kryetari degës, kriminelli nuk që tira, ta që ishë kryetari degën Lushnjë, urdhroj me njerë ndarjen e familjes, dhe ti pjesë. Me qëllim që ta se gjoja ata një dhe bashkëpunonin këta dhe i qonin ushqime, gjëra e bënin dhe donin si e si ta do mësonin ose për ta kapur. Planin dhe format e tire. Për nda i ndanë, në ndanë më vete, edhe këtë. Dhe arritën bileqe dhe fëmijin e vogël që ajo lindi nga ilegaliteti i Gjemalit, një në Turin, që këta mos t'ja njifin, duke munduar për ta diskredituar familjen e tia. Gjatë viteve që jetoi në Amerikë, Gjemali nuk e ndaloi veprimtarinë e tij ndërmbi të çështjes kombëtare, duke qenë edhe organizatori i protestave në mbështetje të shqiptarëve të Kosovës. Edhe pse në Amerikë, Gjemali krijoi një familje tjetër, kur nuk i haroi djemtë e tij. Vuajtjet dhe përbuzjet në komunizëm që kaluan djemtë e Gjemalit, Bejo dhe Zini Aslani, bën që t'i shkëputej jeta në mes. Gjemali ndroi jetë në vitin 1983 në Amerikë, i dëshpëruar dhe malluar për familjen dhe Adeun, që nuk mundi t'i shikonte më me sy. Sot në këtë tubim ka ardhur nga Amerika djali i Gjemalit, Ibrahimi, i cili është krenar për baban e tij, por edhe për trashëgimtarët e vëllezërve të tij, të cilët e mbajnë me krenari mbi emrin Aslanë. Përpara se të jemi president, e përpara se të jemi ministra, e përpara se të jemi kryetar, ne jemi njerëz. Jemi njerëz me mishë, me gjakë, me emocione, ndaj pjesa njerëzore kurse si që nuk mund të shkëputem nga pjesa institucionale. Nëse do të ekzistonte një individ i tillë, që pjesa njerëzore të shkëputem nga pjesa institucionale, atëherë do të ngrihej një pikëpyetje e madhe për vërtetësinë e dimensionit human të këtij individi. Por jam krenar që jam i vetmi president i shtetit shqiptar në këto 105 vite që kur është krijuar shteti shqiptar deri më sot. Jam i vetmi president që kam lidhje gjaku me tepelenën e Labrit. Shpresoj që në të ardhmen të ketë edhe president tjerë, sepse nga ky trual, nga kjo zonë, nga kjo tokë, kanë dalë dhe dalin djemë dhe vajza të denjë për të shërbyer vendit, për të shërbyer kombit, për të shërbyer familjeve, për të shërbyer të ardhmes tyre. Edhe një herë, Zoti ju nderoft. Zoti sjellë në shtëpi dhe në familjet tuaja vetëm shëndet. Edhe paqi gjithmonë, vetëm gëzime në familjet tuaja, por mbi të gjitha, edhe hidhërime, se njerëz jemi, edhe gëzimet t'i ndami bashkë me njëri tjetrin, e qofshi gjithmonë bashkë, sa më të bashkuar t'jemi të gjithë shqiptarë, nga veri ju e njuk, nga vermoshe në Konispol, aq më të fortë do t'jemi,
aq më dijetos do të jemi dhe aq më të përparuar do ta bëjmë vendin edhe të ardhmen tonë. Zoti e bekoft, te Pelena, Gabrin, Lopçin, Zëvranin, Salarin, Matosanën, Matalozin, të gjithë të zonë. Jam shumë i gëzuar në rast parë që sot bekurimet vjen vetë Zoti Bujar Nishani, presidenti, edhe dyta për vlerësimin që ka bërë kryer i burave. Përshëndetja shkon direkt për Zotin president. Presidenti i Republikës i jep Xhemal Aslanit pas vdekjes dekoratën nderi i kombit. Si një ndër luftëtarët më të spikatur dhe udhëheqës popullori kryengritjes së Zhapokikës, e cila përfaqëson përpjekjen e parë antikomuniste në Shqipëri, duke vënë gjithë jetën e tij në shërbim të kombit dhe idealeve demokratike. Faleminderit, ju duar shumë. Trimëritë e Xhemalit, populli i ka jetësuar në këngë. Komandant Xhemali që bëre o trim, të gjëmon të fjala pushkave të tim. Tani që lindi një trimo, po ke Zhapo Kikos, si fondi luftino. Preto to bio i zoti, fondi je to to bilo. Tani me fjallon e së vërtetos, letë baba a me të turani. Në e poka e në mesetos, shaku të ti, riva tani me fjallon. Ja o sina, ani me qika, ti si me bu, urata bani. Unis që nga Amerika, erdje të thiri vatani. Ja o sina, ani me qika, ti si me bu, urata bani. America, erdhe të thirë, riva tani, revoltën bani.
Arjan Kamberi, u hoqino, o shapo kiko, ditu koha, ah derdi vero, e nga diktatu, ura u fito. Gjemal brahi i mi me hale, me te i pri i vili gjuar, në ndur gjegje, ndur komutare, figure pa anë në shtruar. Gjemal brahi i mi me hale, me te i pri i vili gjuar, me te gjegje, Sate, dje në kora, ate molla, po liri poro, pesë dhe fe, kishe trimin Mustafa. Yeah.